Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje. Ndodhemi në rrugën e re, e cila krijon një unaz qarkulluese në aeroportin e Rinasit, duke shfryrë shumë trafikun dhe gjithë problematikën që kemi pasur, sidomos gjatë sezonit veror, kurse i përket hyrjes dhe daljes nga parkingje. Tu jemi këtë dalja nga rruga e Rinas Kasharit, është një dalje dedikuar vetëm për aeroportin, me një gjerësi 5 metra, e gjitha kjo është një gjurmë e re. Dhe kjo lidhet pasaj me një segment tjetër që është prej 400 metra të tjerë, që është një rrugë ekzistuese mbi cilën kemi bërë ndërhyrje për rekonstruksionin e saj, dhe ai segment që është 400 metra të tjerë do të shërbejë dhe zonës, pra është me dy me vajtje dhe me ardhje, ndërsa segmenti daljes që kemi në detë pika tjetër, prej 500 metra, është i gjithë vetëm një korsi e dedikuar vetëm për aeroportin. Me këtë moment na krijon një shfryrje të trafikut, pasi kur çdo që vi për në aeroport tani nuk ka më pse të bëj rrethrotullimin që bënte tek busti Nën Terezës. Dhe për të përplasur dhe me fluksin e trafikut që vinte nga Veriu, ose trafikun të shkonte në Veri dhe kthehej nga Veriu, por të ka një rrugë dedikuar vetëm për aeroportin, dhe ata që do të vinë në aeroport do marrin këtë korsi, kur të tjerë që do të vazhdojnë në lëvizjen në drejtim të Veriut, do të vazhdojnë rrugën ekzistuese dhe bëjnë një ndarje. Për shkak ata që do të vinë nga Veriu për në aeroport, tani futen nga busi Nën Terezë, nuk përplasen më me njëra tjetrën të dyja fluksat e lëvizjes. Nuk kemi gjithë fluksin e trafikut që vinte si nga Veriu, si nga Tirana, dhe duhet të rrotullohej rreth busit Nën Terezës, që nuk kishte kapacitete për ta mbajtur. Por në mes të rrugës nga qafa e Kasharit në drejtim të Rinasit kemi një dalje djathtas që dërgon një pjesë të trafikut, pra atë pjesë trafikut që është dedikuar vetëm për aeroportin e Rinasit. Duhet të thënë që aeroporti i Rinasit mbas ndryshimit të koncesionarit dhe duke pasur një plan të ri biznesi tashmë, për gjithë situata e Rinas ka pasur një ndryshim të madh. Kemi fluturime të cilat kalojnë mbi 26.000 fluturime për 10 muajt e parë të vitit dhe parashikohet që deri në fund të vitit kemi për vitin 2022 38.000 fluturime dhe ca më shumë madje. Ndërkohë që numri pasagjerëve ka arritur 4.4 milion deri në 30 tetor të këtij viti, duke pasur parasysh trendin, parashikojmë që deri në fund të vitit kemi 5.2 milion pasagjerë. Dhe krahasuar me vitin 2019 që ka qenë viti i fundit i mirë para pandemisë, në vitin 2019 kemi pasur 3.2 milion pasagjerë. Kështu që vetëm duke ju referuar shifrave, pra duke pasur parasysh se sa është rritur ky numër, pra nga 3.2 në 5.2 në këto 3 vite, gati 2 fishi, kuptojmë se nevoja për infrastrukturë të re jo vetëm brenda aeroportit, por edhe mbështetje është shumë e nevojshme. Ne duhet kemi parasysh që aeroporti i Rinasit është një nga dy aeroportet me rritje gjatë vitit 2022, edhe kuotuar nga Eurocontrol, ndryshe nga aeroportet tjera që kanë pas rënje edhe për shkak problematikave tjera që ka sjellë kriza ekonomike. Kështu që duke pasur të gjithë këtë panoramë, për sa i përket zhvillimeve në aeroportin e Rinasit, ne jemi përgjigjur me këtë infrastrukturë, sigurisht do të duhet nga ana e koncesionarit që të kenë kujdes me pjesën e parkimeve, pasi vazhdon dhe është pak kaotike. Pikërisht, numri i automjeteve është i shtuar. Në një ditë, rruga për cilën po flasim akomodon 22.000 pasagjerë. Pra 22.000 pasagjerë, të cilët vinë nga Tirana apo nga Veriu për të udhëtuar në aeroportin e Rinasit, imagjinoni se sa automjete i përgjigjen numrit pasagjerëve. Duhet patjetër që të ketë pra një vëmendje të shtuar nga ana e koncesionarit për sa i përket parkingjeve, daljes së parkingjeve dhe të gjithë rrjedhës së trafikut. Dhe përveç kësaj kemi të dy ankrat e rrugës, po ta shikojmë tani kur kalojmë. Duke qenë se nevoja e parkingjeve është e madhe, kanë filluar të krijojnë biznese në krah, kanë filluar të krijojnë parkinge të tjera për të ardhur ndihmë edhe fluksit më të trafikut që kemi në këtë zonë. Patjetër, edhe kjo zonë ku ne po kalojmë këto momente, patjetër që do marrë një zhvillim. Zhvillimi duhet të jetë i kontrolluar sigurisht, sipas gjitha planeve rregulluese që ka zona e aeroportit, duhet të qenë se është një zonë e sigurisë lartë të gjitha dhe pastaj është një zonë e cila rregullohet jo nga bashkitë që mund ta kenë jurisdiksion, por nga KKT-ja. Kështu që është shumë e rëndësishme që kemi parasysh se çfarë do ndodhi në të gjithë këtë pjesën ku është krijuar rruga e re dhe pa dyshim kur do ketë një zhvillim urbanistik në të ardhmen. Gjithashtu duhet të thënë që aeroporti i Rinasit pas ndryshimit koncesionarit ka marrë një angazhim financiar prej 99 milion eurosh, të cilat kanë të bëjnë me rehabilitimin e pistës, që është pjesa më delikate, po të thënë të drejtën, por sigurisht që ka të bëj edhe një kufizim trafikut, kështu që në bashkëpunim me autoritetin aviacionit civil,
është duke identifikuar kohën e duhur për të bërë rehabilitimin e pistës. Për më tepër parashikohet që kjo pistë zgjatet rreth 200-300 metra nga 2.8 që është sot, të arri mbi 3 km për të mbushur kushtet e një aeroporti të kategorisë 4E, që është shumë e rëndësishme dhe për të akomoduar edhe këtu, ashtu siç kemi planifikuar në aeroportin e Vlorës, nevojën e fluturimeve ndër oqeanike. Duhet të thënë gjithashtu që në aeroportin e Rinasit në 31 korrik kemi pasur dorëzimin e terminalit të ri, që për të thënë drejtën ka qenë një detyrim i koncesionarit më parshëm, pasi ka qenë shkruar qartë në kontratë që mbas arritjes së 2 milion pasagerëve, koncesionari duhet ndërtonte terminalin e ri, por që nuk është bërë nga koncesionari kinez, është bërë nga koncesionari shqiptar, dhe kjo është diçka për të shënuar, pasi kemi pasur mundësi si vjet që të shikojmë që ndarja e zonës të nisjeve dhe të mbritjeve ka bërë që fluksi i trafikut të menaxhohet shumë mirë. Nga ana e policisë kemi pasur dhe aty disa investime të rëndësishme, siç janë e-gate-et, pra për një pjesë të qytetarëve shqiptarë të cilët kanë pasaportat biometrike dhe mund të kalojnë pa problematika, dhe duke mos krijuar radha të zakonshme tek kutit e kalimit kufirit. Kështu që shumë gjëra kanë ndryshuar në aeroportin në Erinasit. Dhe si shtam, duke qenë se ndryshimi është i madh, numrat e pasagerëve janë rritur krahasuar me vitin 2019 me 2 milion, dhe duke pasur parasysh që do ketë dhe një ekspansion tjetër të këtij aeroporti, për shumë më e nevojshme nga ana jonë që me të përgjigjen në infrastrukturë. Megjithatë, qeveria shqiptare tashmë ka një politikë dhe një strategji të mirë studiuar në bazë të analizave për sa i përket zhvillimit të faleminderit. Shumë faleminderit. Është një rrugë që edhe ndryshu vendin, edhe ka zgjidhje shumë. Ka ndryshu fare, sepse unë me e mënë e kemë nga që jam qenë këtu. Edhe trafiku lehtësohet, edhe ne jena dhe për punë ma... Jo, ka, thëmë, ka ndryshu komplet pamjen në rrugës tu, po shikoj që po bëhen shumë kompani gati, po tje pas ka gati. Po, shumë këna i cijë, gjithë mira, për pafsh. Po e në arshme. Shumë faleminderit. Të kënaqësi kur e shikon që banorët që përfitojnë, sigurisht janë përfituesit më të ndjeshëm për sa i përket kësaj infrastrukture, e vlerësojnë punën që ne bëjmë. Duhet pasur parasysh pra edhe fakti i gjithë strategjisë të madhe që ne kemi për aviacionin, duke nisur pra nga një intensifikim i përmirësimit, të shërbimit dhe i kushteve në aeroportin e Rinasit, pastaj me hapjen e aeroportit Kuksit, i cili tashmë është totalisht i konsoliduar dhe punohet në mënyrë të përditshme dhe të qetë aty me ato kompani të cilat kanë zgjedhur që të fluturojnë nga aeroporti Kuksit, dhe tashmë jemi në një fazë të avancuar të aeroportit të Vlorës, ku punimet po ecin në mënyrë shumë të shpejt, dhe fakti që koncesionarit është bashkuar dhe aeroporti Myrniut na bën shpresë plot që do të jetë një nga projektet më suksesshme, duke marrë parasysh eksperiencën që aeroporti Myrniut ka për sa i përket gjithë menaxhimit dhe operimit, duke qenë se ata do të jenë përgjegjës për këtë. Ndërkohë dhe serioziteti që kompania Beqet Batsollit po tregon për sa i përket ecurisë në aeroportin e Vlorës, gjithçka do shkojë shumë mirë dhe ai projekt do përfundojë në fund të vitit 2024, duke na lënë mundësinë që të kalojmë në çdo mod gjatë vitit 2025. Duhet të gjithashtu që kemi një aeroport të katërt, një aeroport sezonal, i cili do të ndërtohet në zonën e Sarandës, një garë që i kemi nisur gjatë kohës pandemisë dhe nuk ka arritur të përfundojë me sukses, por që do të rihapen në fillim të vitit 2023 për t'i dhënë mundësi edhe jugut Shqipërisë që të ketë një aeroport të dedikuar që do të punojë në mënyrë sezonale, ashtu siç ndodhet me aeroportin e Korfusit, pra nga maj apo prilli deri në fund të tetorit. Planet tona për sa i përket aviacionit tashmë nuk mbeten vetëm në letra, të gjitha projektet kanë nisur apo do të nisin në të ardhmen dhe jemi të sigurt për suksesin e të gjithë punëve, ashtu siç duket çdo ditë me hapat që hedhin. Dhe si kjo infrastrukturë ndoshta ndukje jo shumë e madhe, nga ana tjetër është shumë e rëndësishme për të krijuar facilitet dhe komoditet të gjithë qytetarëve që udhtojnë nga aeroportin ndërkombëtar i Rinës. Shumë faleminderit.
sot për mundësinë dhe këtë vizitë, dhe dëshirë mi kanë tjere të tjera. Faleminderit. Përpafshim. Faleminderit.